Duket se marrëdhënia mes Beatrix Ramosaj dhe drejtuesve të Top Channel është mjaft e tensionuar. Të paktën kështu është lënë të kuptohet nga postimet e fundit të këngëtares. Fillimisht një vit pas ishte futur në reality show, Beatrix e rikujtoi atë eksperiencë përmes një fotoje në Insta Story. Ishte pikërisht një foto krejtësisht me sfond të zi, krahas së cilës shkroi: "Këtu supozohej të ishte një foto nga eksperjenca ime, por nuk kisha një të bukur. Një vit, ti e di kush, ose ajo që nuk duhet të përmendet." Mirë po, së fundmi, Beatrix ka ironizuar përsëri në një status në Twitter. Ajo ka shkruar se kënga e saj më ndikon, nuk po transmetohet në My Music, ndërsa pyet ironikisht ndjekësit e saj: "A është e çuditshme kjo gjë?" Në një postim në Insta Story, Beatrix falenderoi të gjithë mbështetësit e saj që mendonin se ajo do të bëhet pjesë e kastit të kërcimit, ndërsa sqaroi se fansat do ta shohin në format të tjera dhe jo në emisione televizive. "Përdashamirësit e mi, faleminderit që vazhdoni dhe shpretni çdo ditë për të më parë në emisione televizive, por ne do të shihemi në format të tjera së bashku. Jam në xhirime të videoklipeve të reja dhe disa surprizat të tjera vizuale, në ndrejtimin e kushteve dhe dëshirave të mia. Ju dua, Beatrix."